Si është situata aktuale e plotësve të qumështit jeni në kryet të shoqatës së këtij grupacioni? Po, momentalisht mund të them se qumështi i cili është duke u prodhuar në fermat të Kosovës është duke u plasuar i tërë në industrinë përpunuese të qumështit. Nuk mund të them se fermerët janë të kënaqur me çmimin dhe me kushtet që i ofron aty nga qumështorët, por është diçka shumë pozitive kur të kemi parasysh faktin se më herët viteve të kaluara kemi pas shpesh problem rreth plasimit, ndërsa këtë vit po dhe vitin e kaluar nuk kemi pas problem sa i përket plasimit të qumështit në industrinë përpunuese. Çka ka diku në këtë? Po ta them drejtën, janë disa projekte të cilat janë në implementim sipër përmes shoqatës prodhuese të qumështit, Ministrisë së Bujqësisë, Agjencionit të Ushqimit dhe Veterinës, ku fermerët përmes projekteve në fjalë subvencionohen me për litër qumështit në bazë të cilësisë të cilën ata e kanë. Pra, për qumështin i cili është në klasën ekstra subvencionohen me 6 cent, për qumështin i cili është në klasën e parë me 4 cent dhe në klasën e dytë me 2 cent. Kjo është një ndihmëse e cila me vërtet ka kontribuar shumë që të kemi rritje dhe ngritje të kapacitetit prodhuese të fermave dhe shtim të fondit blegtaral në përgjithësi. Në anën tjetër nuk mund të themi se kjo është e mjaftueshme në bazë të kërkesave të cilat dhe nevojave të cilat i kanë fermerët sepse nevojat janë shumë më të mëdha. Ndërsa në bazë të krejt të analizat që janë bërë dire me tash dhe kërkesat që ne i kemi bërë në Ministrinë e Bujqësisë dhe institucionet tjera përgjese ku kemi kërku në vazhdimësi që fondet të cilat jepen për grante dhe investime pashtu dhe subvencione për ferma të rriten, këto nuk kanë ndodhë dire me tash dhe më të them se sidomos vitin e fundit kemi një zvoglim të fondit për investime kapitale dhe subvencione. Por keni bërë edhe një kërkesë rreth këtyre politikave fiskale, sa i takon këtij sektori? Po dhe sa i përket politikave fiskale, mund të them se jemi tepër të pakënaqur dhe kemi bërë disa kërkesa para disa muajsh rreth implementimit të politikave fiskale ku ka konfuzion tepër të madh sa i përket tarifave doganore të ndryshme në rastin e importit të pajisjeve. Mund të dëshmoj se kemi pajisje bazë dhe elementare të cilat përdorin në industrinë prodhuese dhe përpunuese të cilat ngarkohen me taksa shtesë. Po ashtu kemi edhe makineri të ndryshme të cilat janë elementare siç thash, të cilat janë duke detyruar që edhe në mënyrë retroaktive të bëjnë pagesa për importet e kaluara ku në rast të importit janë liruar, ndërsa thash në mënyrë retroaktive i detyrojnë importuesit që të paguajnë taksa shtesë ku së bashku me taksat i detyrojnë që të paguajnë dënime cilat aplikohen pas importit të tyre.